Ka marr fund arratia e dy prej autorve të dyshuar të plagosjes së dy të rinve në zonën e ish-parkut në kryeqytet. Vetëm pak orë pas ngjarjes, policia ka identifikuar dhe arrestuar Fation Palushin dhe Daniel Manushin, si dhe ka shpallur në kërkim Islam Xhetanin. Rreth orës 17 të së mërkurës, këta tre persona u konfliktuan fizikisht me Aleksandër Nikollin dhe Giulio Velën, dhe më pas qëlluan me armë në drejtim të tyre duke i plagosur të dy. Konflikti dyshohet se ndodhi për shkak të tregtimit të drogës në doza të vogla në zonë. Policia shkoi në emrat e autorëve pas pyetjes së të lënduarve dhe pamjeve të kamerave të sigurisë. I plagosuri Aleksandër Nikolli nuk bashkëpunoi me policinë e për këtë arsye edhe ai u vu në pranga me akuzën e moskallëzimit të krimit. Policia ka gjetur dhe ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armëzjarri pistolet e cila dyshohet se është arma e krimit, është çuar në laborator nga ana e policisë për t'u ekzaminuar dhe për të parë nëse është përdorur në ngjarje të mëparshme kriminale. Të arrestuarit por edhe i shpallurit në kërkim janë emra të njohur për policinë. Palushi rezultoni dënuar më herët për shpërndarje droge, ndërsa Manushi rezultoni arrestuar për vrasje të mbetur në tentativ, pasi në nëntor të 2017 ka plagosur me armë një punonjës policie në zonën e ish-parkut. Me të njëjtën akuzë rezultoi arrestuar edhe i shpalluri në kërkim. Kjo javë rezulton të ketë një bilanc shumë negativ për sa i përket situatës së rendit në kryeqytet. Të hënë një sherë masiv i nxitur nga dy mësuese u shënua për para shkollës Shajopi, ku u qëllua me armëzjarri në ajër dhe u lëndua me sende të forta një 32 vjeçar, ndërsa një ditë më vonë në zonën e komunës së Parisit u plagos me armë një 22 vjeçar.